Shëndetje shikuesë të nderuar, mirë se po takohemi. Ja ku jemi tek emisioni i produktiv. Sot do të flasim për faktorët të cilët pengojnë produktivitetin e njeriut, së bashku me hoxhën e nderuar Muhammed Dërmaku, të cilit fillimisht do t'i uroj mirëseardhje. Mirëseardhët, hoxhë. Mirëse ju gjej, faleminderit. Hoxhë, fillimisht kishim dashur të dim se ku qëndron dallimi në mes asaj që është produktive dhe asaj që nuk është produktive. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Produktiviteti i gjithçka fit është diçka që matet. Kur kemi gjëra që maten, kur kemi gjëra që vlerësohen, medomos do të kemi edhe kritere të caktuara që do ta bëjnë vlerësimin. Dhe kur kemi këtu tash të bëjmë me kritere, përveç nëse ato kritere janë të vendosura nga ona e Allahut që janë të pandryshueshme, pra nëse janë nga njeriu, atëherë kriteret mund të ndryshojnë dhe rrjedhimisht edhe rezultatet mund të ndryshojnë. Rrjedhimisht mund të quhet produktivitet te dikush diçka caktuar, që te dikush tjetër mund të jetë dështim ose jo produktivitet dhe anasjelltës. Kështu që nuk e kemi as pak të lehtë ta themi se çka mund të njihet në parim ajo që është produktive dhe ajo që është jo produktive, sepse njerëzit varësisht prej synimeve të tyre dhe ambicieve të tyre në jetë ju ndryshojnë edhe pikë caktimet dhe pikë synimet e tyre se ku dojnë të arrinë. Rrjedhimisht pastaj edhe dinamikën se si do të dëshirojnë të arrijnë aty me çfarë mekanizma, pastaj me faktorin kohë, a janë në matje të mirë apo jo, dhe kësisoj pra mund të thuhet se dikush do të vlerësohet se është jo produktiv në punën e tij për çështje të caktuar dhe tjetri do të konsiderohet se është produktiv, por kjo matje nuk do të thotë se është e përhershme, sepse ajo që sot duket jo produktive mund të ndodhë që nesër e njëjta vepër me të njëjtat rezultate, por me një matje tjetër që mund të jetë në kohë mund të vlerësohet se ishte produktive. Sidoqoftë jetë, megjithatë kur ne kemi diçka që është qëllim, edhe kemi diçka që është mjet për ta realizuar atë qëllim, atëherë shumë është e qartë, pra ne në momentin kur e arrim qëllimin, atëherë kemi qenë produktiv dhe edhe nëse rrugët tona kanë dalë që jenë më të shkurta se sa plani jonë. Pra edhe nëse ne jemi përgatit për një aventurë të zëmë më të vështirë për të arrit një qëllim të caktuar, por ne e kemi arritur atë në qëfar do forme, atëherë vetë arritja qëllimit është e mjaftushme dhe lërsohet se e ke qenë produktiv në punën tënde. Mirë po, nuk janë gjërat si që thuhet bardhë dhe zi. Shpesh herë ka diçka që në esencë duket qëllim, por ai qëllim është mjet. Pra është mjet për ta realizu, pastaj një qëllim tjetër, e që edhe ai qëllimi tjetër është mjet për ta realizu në qëllim tjetër, dhe kështu është jeta jonë e ngarkuar në një mënyrë apo tjetër. Kjo sikur që merret shembulli, pra kur dikush mëson pra një gjuhë të huaj ta zëm, edhe ai do të jetë i kënaqur se ka arritur që të mësoj një gjuhë të huaj ose të flas, të komunikoj, të shkruaj e tjera, mirë po qëllimi i tij nuk ka qenë vetëm ta mësoj atë gjuhë, por ka qenë që në atë gjuhë të lexoj. Ai pra në momentin kur duket se ka diplomu, ka marrë certifikatën se një atë gjuhë, në fakt, aty është fillimi tash i problemit. Aty në rrugën e ti për ta mësu gjuhën e huaj, ka pas lloj-lloj qëllimi që është duk në vetë vete, qëllim regjistrimi, qëllim pagesa e kursit të azëm, qëllim libri, fletoria, qëllim ushtrimet, e ndoshta se cila për tyre pra është duk qëllim në vete, edhe realisht ato gjitha kanë shërby për mjetë, që të realizohet ky qëllimi më madhor që është pra mësimi i gjuhës. A në fakt, vetë mësimi i gjuhës tash është në vete është mjet, sepse ky person synon të studiojë atë gjuhë dhe tani e tutje varet se a do të jetë efikas, a do të jetë produktiv në studimet që i bën në atë gjuhë. Ose ta zëm, ka pas për qëllim që të shkojë të punojë diku. Edhe tash në vetvete pra gjuha ka qenë qëllim për ta mësu, por është mjet për ta marrë vizën e punës.
dhe të njëjtën kohë viza e punës në vetvete është qëllim së bashku me gjuhën tash, por të dyja janë mjet për shku për të punu. Të dyja janë tash tetria së bashku janë mjete dhe synimi për të punën janë të arrij pra para ose dikush tjetër të arrij famën. E tjera tjera për secila prej njëra prej tjetrës varësisht pra se si përcaktohen, por ai faktori pra kur e kemi fokusin e qartë se ku dojmë të arrijm, pastaj e kemi zgjedh dinamikën dhe mjetet për ta realizuar atë qëllim të caktuar dhe kemi përcaktuar kohën ideale, pra se kur synojmë që të arrijm, nëse këta tre faktor themelor janë plotësuar, mund të konsiderohet se një njeri në punën e caktuar ishte produktiv. E kundërta, kur dikush pra fokusin nuk e ka mirë, do të thotë nuk ka shënjestruar si duhet, nuk ka qëllim të caktuar, pse do të arrijë një punë të caktuar, për shembull. Dhe ai edhe nëse e arrin atë, nuk e ka vizionin shumë të qartë pse dëshiron të arrijë këtë. Pra ka huqje në fokus. Pastaj dinamika ka menduar se atë do të bëj me këtë mjetë dhe me atë mjetë. Ka menduar që të bëj me katë shpenzime, me atë shpenzime. Ka menduar se do të bëj me mekanizma ndihmës, me suportet jashtme, ose vetvetiu e tjera, tjera. Gjitha këto do të jenë të vlerësuar njëra nga tjetra, se varësisht sa është realizu plani ti, dhe është edhe faktori kohë. Për shembull, ne është e zakonshme që një fëmijë kur e fusim në shkollë pra për 9 vjet të përfundoj shkollën e mesme të ultë, për shembull. Por dikush mund t'i kaloj gjitha këto klasë, por i ka kalu për 12 vite, për 13 vite, që i bjen në çdo dytën herë ka dështuar në një vit pra, ka ngel që i themi ne. Pra ai e ka arrit qëllimin, po koha për të arritur atë qëllim nuk është e mjaftueshme. Ose tjetri thot, synimi imi është që të kem sukses në këtë biznes të caktuar, të bëhem milioner të zëm, ai do të bëhet milioner, por jo në vitin 2022 të zëm, por është bërë milioner tek në vitin 2025. Me milionin që e ka arritur në 2025-ën, nuk mund t'i realizoj qëllimet e tjera që ka synuar ti arrinte në 2022-ën për shembull për të bërë investime të reja. Kësaj pra mund të konsiderohet se ishte jo produktiv kur njëra prej këtyre tri gjëra ose tre faktorëve, edhe një herë po e them, fokusi, mjeti dhe dinamika në një anë dhe pastaj e treta është koha, kozgjatja, sa po realizohet kjo në anën tjetër, që në bazë këtyre mund të bëjmë një vlerësim. Mirë Hoxhë, humbja shpresës për jetë, sprova dhe problemet e jetës, a janë faktorët e cilët pengojnë produktivitetin e njeriut? Në fakt, humbja shpresës kjo është vdekje prurëse për njeriun produktiv. Njerëzit në përgjësi sprovohen. Në fakt, bile, me parimet fetare është një ose ne në këtë botë jemi arë për të sprovu. Dhe rrjedhimisht nuk i duhet askujt ta heqë nga mendja në asnjë moment se mund të kaloj diku pa u sprovuar, pa pas diçka që është jashtë planeve të tij, sepse fundja ne shpeshherë e themi se jeta jon varet nga faktorët e jashtëm. Pra mendojmë sikur të ishte varë nga faktorët e brendshëm ose nga faktorët që ne i prodhojmë, kishte më qenë mirë. Shqyqy që nuk është ashtu, sepse nuk menagjohen dhe ne nuk jemi ata dizajnerët e mirë që edhe faktorët i bëjmë. Ndoshta shumë prej faktorëve të jashtëm janë stabil dhe janë stabil fal asoj që nuk jemi na faktor regulus. Por shembul, ne mund të themi me ty a të lim një termin, por shembul, nesër në orën 7 në mëngjes, të zëmë, do të pim kafe. Ne jemi shumë të sigurt që nesër në orën 7 do të jetë mëngjes dhe do të ketë lindur dielli. Pra, nuk lun kjo, nuk lëviz kjo gjë. Ose të themi në kaq ora e kur ne e dim se bëhet mbrëmje, pra do të ham darkë së bashku dhe e dim sigurt se do të përëndoj dielli dhe kjo nuk lëviz. Mirë, po ka nga një herë faktor të tjerë që mund të lëvizin.
temperaturat, pra mund të parashihen se ne do të bëjmë një piknik në filan vendin, në filan kohën, mendojmë se do të jetë moti i mirë, por ja që nuk ja kemi qelluar dhe mu atë dit do të jetë një mot me vrënsina, do të jetë një mot me shi, dhe atë piknik nuk mund të realizojmë, ose kemi menduar për bëjmë një skijim dhe kur shkojmë tek vendi i duhur, e shojmë se janë temperatura shumë më të larta se që kemi menduar dhe është duke u shkri bora dhe nuk realizohet ai qëllim. Pra, në vetë vete, njerëzit mund të humbin shpresën letë. Dhe njerëzit në fakt janë të thyshëm në këtë pikpamje. Asë se si nuk guxon dështimi caktuar, ose faktori tjetër që t'ka dalë në rrugë dhe nuk kalon për ta realizu këtë planin tënd të mirëfillt, i bie se nuk guxon asnjëherë që ti të humbasësh shpresën dhe të mendosh se eventualisht kjo ishte tentativa jote e fundit për të provu në atë çështje. Ka nganjëherë, disa dështime janë të mirëfillta, disa dështime janë të mirëseardhura, por ato ne nuk mund t'i kuptojmë aty për aty. Ato mund të kuptohen vetëm në një periudhë më të vonshme kohore, kur ti e shese, ta zëm. I ke dhënë zorë për të qenë një student shumë i suksesshëm. Je mundu dhe je angazhu, je lodhë, por që ke dështu në një provim të caktuar. Ke tentu edhe herën e dytë, ke tentu edhe herën e tretë dhe që tri herë që bjenë atë provim, sa që të shtumë shpresa dhe ti ndoshta i ke braktis edhe provimet e tjera, madje i ke braktis edhe studimet, nuk dëshiron që të merresh më me këtë punë. S'du të diplomojnë. Kemi plot individ të tillë, por nga mbështetja për muri, si që thotë populli, ka reflektu se ai person do t'a kishte marrë veten në qafë me diplomin. Ai do t'kishte synu që me drejtimin e caktuar, t'ishte bë një mësus, t'ishte bë një arsimtar, ose diçka tjetër, ndërsa në pamundësi për t'a kryu atë shkollë, ai do të kërkoj dhe do të orvatet që gjej një talent që ai e ka në vetë, po se ka ditë që e ka. Dhe mund të përfundoj në një biznesmen shumë të suksesshëm, sa që në retrospektiv, kur do të shikohet jeta, do të ishte dita fatale për të kalohe ai provim. Pra, jo kundër ta. Jo atër kur është dëshpruaj, kur ai ka mendu se është më i ulti në shëshri, kur është më i dopti, kur ka më së pakti talent, kur ai është dështaku numër një, e tjera tjera, pra kur ka qenë në gjendje ta humbë shpresën tërësisht, ai e kundërta, ka dalë se mos suksesi i tij në pikën e caktuar ka qenë sukses për të arritur ai diku tjetër, sikur që përmendet në atë formën kur duhet të jemi të... Dhe të kjo një mirësin vete. Në mirësin e vete, pra, kur katër shok ishin në shkollë të mesme bashk, regjistruan edhe studimet bashk, diplomuan që të gjithë, por njërit nuk po i shkon mirë shkolla, tre të tjerë vazhduan me studimet të doktoratës. Dhe thanë, ata së bashku të gjithë kalojnë mirë. Të gjithë këta tre doktorët punojnë në firmën e këti pronarit tash që ishte i pasuksesur në rritjen e titujve akademik dhe shkencor në këtë rast. Nga njerë duket kësoj jetë është, pra befasi është. Dhe kështu që nuk guxojmë asë njëherë që ne ta humbim shpresin dhe të jetë ajo faktor që të destabilizoj jetën tonë. Sepse njerë ju i këtil mund të mos jetë pra produktiv në punët e veta, në orvatin e dytë e tjera. Ndërkaq pjesa tjetër e pyetjes kur thatë problemet, për shembull, problemet në familje, problemet shëndetësore, problemet a ndikojnë? Gjithsesi, çdo problem ndikon. Çdo problem në vetvete është ta them kësaj në mënyrë figurative është një çekan që të godet mu në kokë dhe varësisht prej rezistencës që ti mund ta bësh. Pra, sa mund ta durosh atë goditje, unë e them po patjetër dhe varësisht sa goditja ka qenë rënd, se secili njeri mund të bije, mund të provokohet, mund të sprovohet dhe mund të
bie në problem, por nëse jemi të përgatitur në sfidat e jetës, sikur që mundohemi që të bëjmë përgatitjet tona për një rrugëtim të azëm të caktuar në një malë me borë, ku ne mundohemi që të kemi të gjitha pajisjet e duhura, në këtë rast pra nuk guxon që problemi që mund të jetë problem në rrugë, ty ta humb rrugën dhe orientimin e asaj që mund të duket se nuk po arrijet. Nga një herë këtu, për shkakun problemi, mund të destabilizon njërën prej atyre tri pikave kryesore që përmendëm më herët. Pra, që është sidomos faktori ku. Që ti ndoshta për shkak të një problemi të caktuar që të ka dalë në ndërkohë, nuk e arritur që ta arrish synimin tënd të caktuar. Fokusi ka qenë në rregull, dinamika është ishte po ashtu në rregull, por koha që ti ke mendu të realizosh nuk ndodhi. Megjithatë, në këto situata do të punohet me atë që nuk lihet e tëra, nëse nuk është arritur e tëra. Pra, do të thotë është kjo që duhet ta kemi gjithmonë para syve tonë. Mirë Hoxha, atëherë shoqëria e keqe ndikon në është si pengesë në produktivitetin e njerëzit. Gjithsesi. Shoqëria e keqe është faktor shumë kryesor për të qenë njeriu pa qëllim në jetë. Pse pa të mund të jetojmë, por pa shoqëri nuk mund të jetojmë. Po pa shoqëri. Se pa shoqëri të keqe mund të jetojmë. Në fakt, ne duhet të orvatëmi vazhdimisht që gjejmë shokë të mirë. Zotën, edhe këtu është ai kriteri, po cilët janë shokët e mirë. Kur t'ju flasësh fëmijëve, sidomos, pse rrinë me filanin dhe fistekun, është interesant që ai është në gjendë për të arsyetu shëshrinë e ti të caktuar, të thotë po në atrime atë filanin që ti po e lavdrën përshka këtë notave, ndërka që ai është të zëmë kopravcë, ndërka që këtë tjetëri është shumë bujarë. Ti përmend disa sifat, ai është shumë vetjak, kurse ky është shumë social, shumë i shoqërueshëm. Ai të lënë vete, kurse ky nuk të ndahet asnjë moment. Ai nuk është solidar, ky është solidar. Vërtet i gjen shpeshherë këto cilësi te kjo shoqëria e caktuar, por duhet të kemi parasysh se në çfarë kohë ne mundohemi që të gjejmë shoqëri. Pra, shoqëri gjithë duhet të kemi atë që tha, pra pa të nuk jetohet. Mirë, po për shembull ka shoqëri e thelluar nga njëherë, që në periudha të caktuar ajo është e kancerogjene ta quaj. Për shembull, nuk vyn studenti në vitet e tij të studimit që të kultivojë shumë po flasë pak, gjithsesi po, në shoqëri. Që të kalojë shumë kohë, që të vizitohet me ta shumë, sepse ajo është në vitet e studimit dhe siç thotë populli, ai duhet ta nxjerr karrikën. Ai nuk ka kohë shumë që të merret me shokët e tij të mirë. Argëtim. Me argëtim, po edhe me punë të mira. Ka nga një herë, një grup studentësh për shembull dëshirojnë që të bëjnë punë të mira, bëjnë punë humane. Vetëm është mirë që ta dinë se ata ndoshta do të dalin shumë të suksesshëm në iniciativën e tyre të caktuar në humanitet azëm, por ata kanë dështuar në studimet e tyre dhe ne mund të themi se ne humbëm student të mirë për të fituar aktivist të mirë. Aktivistët e mirë në fushë të caktuar kanë mund të jenë edhe njerëz të cilëve, siç themi ne, nuk u shkon shkolla. Njerëz të rëndom. Pra mund të ishin njerëz të rëndom. Pra kemi humbur në këtë rast. Ne nuk guxojmë që të përdorim ta zëm për të vrarë një ujk, të përdorim një mina hedhës. Të përdorim domethënë një mjet të artilerisë së rënd, pra për gjueti. Nuk është efikasitet kjo. Ti mund të kesh qenë i sigurt, ti mund të kesh qenë i sakt në gjujtjen tënde të lepurit, por arma dhe plumbi që ti ke përdor kanë një kost shumë më të madhe se sa fitimin që ti ke realizuar. Pra unë e kuptoj edhe atë pjesën që e quajmë hobi, po hobi do të dihet kur bëhet, jo në kohë të produktivitetit, jo në kohën kur ti mund të japësh shumë, jo në kohën kur prej te pritet shumë. Sepse njerëzit kanë të drejtë, kushtimisht të themi edhe, çojnë kohën e lirë pra në diçka të caktuar, por jo në ato momente kur prej te pritet diçka. Sepse ti nuk do të jesh produktiv nëse për shembull thua se un kam një trup të mirë sepse merrem me sport. Ti merresh me sport, po fakti se ti i kushton shumë vëmendje sportit
i bie se vetën dhe familjen ke lënë të varfër dhe kjo nuk është më mira e jote. Unë nuk them se ti do të ishe më së miri, do të ishte që të ishe obez dhe fitimprurës produktiv. Asnjëherë mos shko që kur ta arrish një gjë të mirë, ta shoshosh me një të keqe. Kjo si soj është edhe shoshria. Ti shoshrohu, por jo me shoshri të keqe. Shoshria keqe ta humë shpresën. Minimumi, po hajtë mos shko në shkollë sot. Hajtë se kush ja ka po hajnë, fjalia më keqe, kush ja ka po hajnë shkollës. Pastaj, shoshria keqe, vetë vetiu, me dashje ose pa dashje, bën thirrje në të keqen e vetë që e ka. Me dashje, kur e them, mund të jenë edhe smirus, mund të jenë edhe ziliqar. Nuk kanë dëshirë që të lënë ty, ti të përparosh, nërkaq ata të jenë diku tjetër. Pra, ata nuk të pranojnë në shështi nëse ti je më përparimtar. Ata dëshirën që ti jesh jo produktiv. Për qenë shok me ta, dush të jesh si ata. Dhe kur i pyet shumë njerëz për shkak të dukurisë negative, shpesh herë thotë jo që un kam dashur që të jem duhanxhi, për shembull, duan pjes. Por gjithherë shokët hajtë dhe zënjë, hajtë kallë një, hajtë merrë ti një, hajtë. Dhe për mos më ndon nga grupi dhe ata insistojnë në këtë. Kështu do të thotë jo është një njeriu. Jo është një njeriu dhe fillon të bëhet pastaj edhe natyrshmëri e tij. Ose alkooli ose mos lasëm në narkomani të kalot tërsisht të ngjashme. Pra, shështia keqe dhe produktiviteti janë dy të kundërta që nuk e lënë të zhvillohet njëra tjetën. Në fakt, ku do të ishte ajo e mirë që kjo shoku produktiv, shështrinë e keqe ta shëndronë të në shështi produktive. Po të ishte i til, atëherë do t'i thonim vazhdojt që të shëshosh me ta, por ti në atras ke një mision që ata t'i shëndrosh në njerëz produktiv. Në shumë shoshri që janë të po flasë popuj në këtë rast që janë më të mbrapa mbetur e shesë se njerëzit jetojnë shumë me zefk, jetojnë shumë me sevda, jetojnë shumë me gjëra cilat saj përket produktivitetit janë jashtë zakonisht në të kundërtën. O që pos shoqërisë keqe, është duke ndikuar edhe internetin ditësotit si penges në produktivitetin e njëriu duke pasur parasysh se po përdoret me të madhe në shoqërin tonë. Kalohet kohë gjatë në të? Me domos, këtë pytje du të ndajmë në disa dimenzione. Dhe në fund, ndoshta do të mund të thuhet se po interneti ose teknologjia ose të ngjashme e kanë efektin negativ të një pjesë e konsiderueshme, domethënë ose të shumica e njerëzve, por duhet ta dim se shumë njerëz falin internetit edhe janë produktiv. Për faktin se kur përmenda për shembull një gjuhë të huaj, sot për shembull imagjino në të kaluarën një mjek, një student i mjekësisë nëse ka synu në vendin tonë, në Universitetin e Prishtinës, po marë shambull, që të bëhet mjek, shpesh herë, pra po flasë deri në periudën e para luftës, e ndoshta deri dikur edhe pas luftës, të përdor literaturë në gjuhën serbokroate, sepse nuk ka pas literaturë të mjaftueshme në gjuhën shqipe për lëmit të caktuara. Që i bje, ndoshta nuk është dasha i ta mësoj një gjuhë të re, se në atë kohë, është konsideru gjuha serbe si gjuhë jo amtare për shqiptarët e Kosovës, të zëmë të Macedonisë, të ngjashme. Por, me kalimin e kohës, rinia sot me përshamull, sidomos pas çlirimit të Kosovës, gjuhën serbe nuk e din. Por nuk e din këtë, por janë shumë të avancuar në gjuhën angleze. Dhe sot fal internetit, ata kanë mundësit që të shfletojnë literaturë, shumë më bazike, shumë më produktive, në fushat të caktuara, edhe atër kur është obligative për shkollën, edhe atër kur është stimuluse dhe ndihmuese për lëndë të caktuar për të mësu diçka më tepër, për pa një zbulim tjetër, për pa trendin se ka po shkon bota, se çka po thot filan shkenstari, se cilat janë, dhe ne për shambull sot, nëse e merë në gjati për shambull kjo periuda që ishte me pandemi, njerëzit po të mos ishte interneti, do të kishin mund të
të falimentonim në çfarëdo aspekti nga frika se po vjen një virus i panjohshëm. Po për shembull, po marrim atë që ishte në muajt e fundit, pra Omikroni. Omikroni ishte me një shpërndarje, me një përhapje të jashtëzakonshme. Por askush nuk i friksohi. Pse? Sepse fal komunikimit, fal internetit, njerëzit e dinin se ai në vendet ku ka shku më herët, në vendet ku ka ku është zbulu ta zëm, nuk ka qenë fatal, nuk ka qenë vdekje prus, nuk ka pas viktima. Do të thotë edhe, kështu ishte gjendja edhe në vendin tonë. Kishim pra numrin alarmues të infektuar me Omikron, por jo edhe të vdekjeve. E kjo i bie se njerëzit pra fal internetin në këtë rast arrin në punë jashtëzakonisht më të shpejta për shkak të kryer detyra tjera. Merr edhe një gjë. Linia jon fatmirësisht për shembull një pjesë e tyre janë shumë të avancuar në IT. Janë shumë të avancuar në teknologjinë e informacionit. Edhe në këtë rast pra kemi shumë të punësuar në vendet tona që vendi i tyre i punës është dhoma e tij, ndoshta e gjumit. Ai është para një objekti të caktuar që ne e quajmë kompjuter ose laptop. Ai ka një rrjet të caktuar të internetit me shpejtësi të caktuar që mund të gjenerojë shumë punë aty dhe të njëjtën kohë ai arrin një pagë shumë më të mirë se babai i tij, se agja i tij, se daja i tij që është ndoshta në një ministri duke punuar. Po, që nga ona tjetër kemi të rinj të cilët e kalojnë kohën duke shikuar të tjerët në rrjetet sociale, nuk është kjo një vjedhës i kohës. Këtu është ajo. Por këtë arsye thash se ke të drejtë nëse flasim ndoshta me shifra, që shumica është ajo që e përdor të keqen. Pra, merre tash statistikat na treguan, pra kur ishte kalimi i vitit të ri, pra ose statistikat që nxirrshin për vitin 2021. Pra, çka përdorën shqiptarët, çka gogluan më së shumti, çka provuan që të nxjerrin, më të kërkuarat pra, treguan se nuk ishin portale shkencore, website pra të shkencës e të dijes. Ne prapë nuk do të ndalemi me numra në këtë rast, po megjithatë edhe te kuantiteti, edhe te humbja kohës, edhe aty ka një farë manaje. Ndryshe është të humbet koha për shembull me humor. Ndryshe është të humbet koha me gjëra që mund të jenë degeneruese. Pra, aty u pa se shumë emisionet të cilat kanë prapavi negative për popullin tonë, për shoqërinë tonë, ato ishin më të shikuarat, pra që mund të quajmë, ai ishte një helm i përgatitur që popullata jonë, rinia jonë, po e konsumonte. Dhe internet në këtë rast e bën që njerëzit e tillë të jenë jo produktiv. Unë për ta marrë edhe një shembull shumë të thjeshtë. Një njeri mund të mos jetë produktiv në punën e tij. Pse? Sepse ai shkon i lodhur. E pse shkon i lodhur ai në punë? Sepse ai tërë natën ka shletuar internetin, ka përdorur telefonin, edhe ju e thoni rrjetet sociale dhe jo vetëm. Pra ai tash internetin nëse dje e kishim në një dhomë të caktuar sepse aty ishte ai kompjuteri PC siç thuhet, pra ishte statik, nuk lëviste nëpër shtëpi. Dhe ai përdori sa përdori, dikur fikej dhe njerëzit shkonin për të pushuar. Sot ne qasin me internet e kemi edhe në gjumë. Ose njerëzit për shembull sot që janë të dhënë shumë pas kriptovalutave, tregojnë se nuk është e mundur që të zgjohen natën dhe të mos e shletojnë të paktën edhe një herë valletin e tyre, pra kuletën e tyre, por pa pra se si janë levizjet dhe rritjet dhe uljet të kriptovalutave, se ajo shëndrohet dhe imagjinoj tash një njeri pra që në orën 2 ose 3 të natës ai merret me një çështje që e don fundin e energjisë, ndoshta e don majën, kulmin e qenit i kthjellët, ai person pra është duke shpenzuar kohën në internet dhe sisoj ai do të shkon nesër në vendin e punës në orën 7 dhe në moment kur ai duhet të jetë më energjik, kur do të jetë më i pushueshëm, kur do të jetë më efikas në punë, ai është i lodhur dhe është jo produktiv patjetër. Po, sigurisht se ka shumë për të folur për këtë çështje, do të vazhdojmë më pas me disa detaje të tjera. Të nderuar shikues, do të shkëputemi për pak dhe më pas do të rikthehemi në studio.
Të dashur miq, jemi rikthyer në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit me Hoxhën e nderuar Muhammed Dërmaku, ku po flasim për temën faktorët e cilët e pengojnë produktivitetin e njerëzit. Hoxhë, a mund të na tregoni se marrja me gjëra të panevojshme është edhe ky një faktor që e pengon produktivitetin e njerëzit? Po, më domos, njeriu mund të angazhohet me punë të caktuara, që ndonjëherë mund të jenë edhe të dobishme, dhe mund të konsiderohet jo produktiv për faktin se ai ka mund të merret me punë më të dobishme. Kjo i bie sikur një nxënës që mëson për të marrë tresh dhe thot se kjo quhet mirë, por ne atij duhet t'i tregojmë se i ke edhe dy nota më të mëdha, ato janë shumë mirë dhe tjetra është shkëlqyer krejt fare. Kështu që varësisht prej kapaciteteve të njerëzve, intelektuale, kadrovike, profesionale, pastaj kapaciteteve edhe kohore, edhe kërkesave të kohës, produktivitetin pra duhet ta masim me forma më ndryshe. Në gjatë shiko për shembull njerëzit mekanizmin si e përdorin. Merë një shembull më thjesht pra në bujqësi. Mund të jetë një njeri shumë efikas në punën e tij që e ka bërë ndoshta edhe para 30-40 viteve, ta quaj pra me aratimin, me shatin e ti, me mjetin e ti të caktuar që ajtë bëj punën dhe të thotë sonë për një dit jam gjenit të aratoj, të lavroj, të bëj këtë atë me për ka shko. Ndërisa ajtë tjetër që e përdor mekanizmin, e leton shumë punën dhe e shfrytëzon resursin human në këtë rast, njerin, shumë më shumë dhe tash ne këti bujku të sukseshëm të para 30 viteve, i cilin nëse është në gjendje ta bëj me të njëjtin potencial punën e tij, mund t'i themi se je i pasuksesshëm për faktin se tash ke mjet të përdorët dhe nuk është i shtatë ky mjet të blihet, që ti të shfrytëzosh kohën dhe të bësh një punë tjetër diku tjetër, sepse vetëm me bujësitë nuk mund të mbijetosh. Vetëm me kjo ka qenë më e mira kur njerëzit në moment kur e kanë siguru bukën, si që themi ne, kanë mendu se është të bë i darja shtëpisë dhe është gjithçka në rregull. Por kur kërkesat janë më të mëdha, kur jeta shkon e bët më luksoze, atër i bie se ne do të jemi sa më efikas kur përdorim ato që neve na bëjnë që të shfrytëzojmë kapacitete më pak dhe të arrim rezultate më shumë. Në këtë mënyrë, pra, njerëzit merë me gjërat të kota. Por shembul, gjërat të kota nuk po shkete të dukurit negative, po shkete ato që janë pozitive, por a nuk është e kotë kur një student e shese është për cjellës i flakt i të gjitha ligave të futbolit, e ligave evropiane, me tekst veçan të këtyre të quajt 5 shtete më të njëfshme, pra, ligën e Anglisë, ligën e Spanjës, ligën Italisë, ligën e Gjermanisë, ligën e Francës, për shembull. Dhe ai në çdo ligë prej këtyre të ketë ekipën e tij të preferuar, pastaj te ekipa e tij e preferuar e cila mesatarisht luan në çdo javë, nga një herë edhe dy herë në javë, sepse ekipa e tij mund të jetë edhe konkurruese edhe në ndonjë garë tjetër. Ai pra është shumë i shqetësuar me futbollin, saqë efikasiteti i tij në studime nuk është i mirë. Ka disa të rinj, disa studentë që mashtrohen pas talentit që kanë. Thotë se unë nuk kam nevojë që të lexoj 10 orë sepse mua dhe më dhëmb koka, unë mjaftohem me 3 orë dhe unë marr 10 që në studime. Është fatkeqësi pra që sot të mendohet se ti e punon për 10-shet. Nuk është qëllim në vetë 10-shja. Qëllim në vetë është që të bësh studim të mirëfillt. Që krahas mësime që ke të bësh edhe mësime shtesë nga ona jote. Nëse pra ke talent shtesë, atëri bi se prej te e kërkohet që të jesh produktiv shtesë, po ashtu. E jo të mjaftosh, pra, sikur të thuhet, në një gardë të caktuar, unë po garoj me atë që nuk mund të vrapoj sa unë, dhe për faktin që unë mund të arri para ti për gjysmë me orën atë maratonën e caktuar, pra atëherë të mos shkojnë për të aty rekordin se ndoshta botëror të maratonës, po të ulem të pushoj, pak të rri, sepse unë ashtu kështu i kam 30 minuta para të dytit, mjafton që 29 minuta të pushoj, të qohëm edhe njëherë në këmbë dhe të vazhdoj e ta marrë vendin e parë. Nuk është pojenta pra vetëm ta marrë vendin e parë në këtë rast,
Pointa është për atë sportistë të aty një rekord. Pra nuk duhet të garohet vetëm me dytin, po duhet të garohet edhe me atë parin e popujet më hershëm, e shekujet më hershëm, e garës së caktuar. Në këtë rast, pra, njerëzit e humbin kohën shumë. Edhe me punë, cilat, thash edhe njëherë, mund të duken edhe pozitive, mund të duken edhe të mira. Pra, këtu duhet të vendoset. Nga njëherë, për fëmijët, duhet të jetë familja ajo që jep prioritet edhe të shese, apo arrin më të mirën. Për shembull, sot që të mos dukem një armik i futbollit në këtë rast, sepse asgjë të keqe nuk ka aty, po sot shumë prind për shembull fokusohen dhe kanë dëshirë që fëmijët e tyre t'i çojnë në përshkolla të futbollit, në mos po del një sportist i shuar djali i tij dhe në farë forme ka dhe një ego të caktuar. Harron se fëmija i tij pra është duke rënë dukshëm në nivelin e tij të mësimit. Dhe për të më mirë do të ishin pesat e shkollës fillore, sesa të ishte një sportist që mund të jetë ndoshta garus i lagjës, hajtë ta themi dhe i qytetit, por ju, pra të mos shohim kaq shkurt, sepse prej ati fëmije ndoshta do të kishim pas mundësit që të nxjerrim një talent shumë të madh të shkencës, të fushave të caktuara, ose meri pra mjekët që i kemi, meri inxinjerit që i kemi, meri edhe hoxhëllarët që i kemi, meri edhe, po të kishin pas ambicje më të larta, dhe po të kishin pas dëshira më të theksuara, do të ishin në rende ndërkombëtare për njerëzve që do të ishin klikuar fjalitë e tyre, fjalimet e tyre, shkrimet e tyre dhe të ngjashme. Mirë Hoxhë, mungesa e gjetjes së gjuhës së përbashkët, mungesa bashkëpunimit dhe përkrajes mes shoqërisë dhe familjes, po ashtu edhe në vendet ku punojmë, a mund të jetë pengesë në produktivitetin tonë? Gjithsesi, njeriu mund të kputucat jo të rehatshme mund të jenë shkas për të mos qenë mjaftueshëm produktiv. Dhe kur themi kështu kputucat, pra mjafton që një laps që unë dhe ti shkruajmë tani, të jetë e që të lodhë dhe detyrohesh disa herë të aprovosh për të lëshu pak në gjyrë. Jo produktiv njeri mund të jetë me gjithë shka që të pengonë, mos lasëm, kur kjo gjuha e komunikimit, për shalën që përmendet ju, nuk është në nivelin e duhur, ose nga njëherë dhe mund të jetë gjuhë abuzuse, mund të jetë gjuhë denigruse, mund të jetë gjuhë e fyrjes, pra njerëzit në vendin e tyre të punës më shumë duhet të ruhen nga fjalët ngacmuese dhe thumbuese të shokëve të tyre, të kolegëve të tyre, sesa në e kundërta të jetë përkrahja për shembull e tyre dhe që ti të zhvillosh dhe të avancosh. Pra kjo e bën që me domos humb produktiviteti dhe efikasiteti në punë nëse ajo nuk funksionon ashtu siç duhet. Mirë Hoxhë, do të ndalemi pak tek faktorët cilët pengojnë produktivitetin e muslimanit. Zhytja në mëkate, imani i dobtë dhe lënja e adhurimeve ndaj Zotit, a mund të jenë pengesa kryesore të cilët e pengojnë produktivitetin e muslimanit? Në fakt, këto që i përmendet gjithë njerëzimit, e bënë që të mos jetë produktiv. Nuk themi se për muslimanin ka rregullat tjera, po muslimani e ka një përparësi tjetër, pasaj mund të duket se le rregullat tjera. Cila është përparësia? Përparësia është se muslimani duhet të jetë më efikas. Jo pse un po them, po se organizimin e tij të jetës, edhe ditore, edhe javore, edhe mujore, e edhe vjetore në pikat të trasha e ka caktuar vetë Zoti i Madhrishëm. Pra nëse ne mendojmë se njerëzit nuk janë të njëjtë në çështje të besimit dhe ato divergjencat që ekzistojnë mes njerëzve dhe komuniteteve, nuk janë thjesht dekor, nuk janë ngjyra, nuk janë koloritet që e bëjnë njërit të duket me këtë pamje, tjetri me këtë pamje. Por thë ndryshe, nuk është njëjtë sikur njëri që zgjohet në orën 5 në mëngjes për të falë sabahun ose 6, sikur tjetri që zgjohet në 7 në mëngjes për të shkuar në punë. Nuk duhet të pritet edhe rezultati i njëjtë. Andaj, për shemb besimtari si i tillë, muslimani si i tillë, kur e ka kuptuar detyrën e vet, muslimani mund të mos jetë produktiv, për shembull, nëse po e marr shembull një namaz falsi, që është i rregullt.
Mjafton atij të ikë namazin sabataj, të ditën është i zymt. Ta pyesësh se çka ke, nuk tregon se ndoshta edhe turpërohet. Ti thua se kush ta prishi disponimin, nuk tregon. Vetëm e sheh se është në punë i mërzitur, sepse atij ta zymi ka dalë gjumi, por shejtani ja ka zbukuru gjumin në atë moment dhe ai e ndin veten si një të mposhtur prej shejtanit në moment të caktuar. Ose ai i cili ka bërë një plan për një sadaka, i ka bërë ofër vetes 50 euro ta zëm për t'i dhënë lëmosh të afërmit, familjarit të nevojshëm etj. Mirë po, në momente të caktuara në vjen shejtani dhe ngacmon thotë edhe 20 i mjafton. Dhe duke u afru, vjen shejtani edhe me një ide tjetër dhe kë arrin t'i shpëtoj ato 50 euro. Mendon se kë tash ndihet fitues, në kuptimin se tash i kam 50 euro, të cilat nuk do t'i kisha si pas planit të më hershëm, kë ndihet i poshtruar. Kë e humb elanin e ti për punë, sepse e shesë se nuk po arrin që kooperacin të mbuj, të mund. Nuk po arrin që kooperacin e ti të mbuloj me bujarin fetare që e ka. Dhe kësisoj, pra, janë të gjitha faktorit e tjerë. Pra, agjeron, ama nuk është në gjendje ti luftoj edhe veset e kësia që i ka në vete. Këta njerës me do mos, pra, vetëm pse nuk i performojnë detyrat e tyre, janë jo efikas dhe jo produktiv. Mos lasim kur ata zhytën në të kundër të atë, pra, ai është shembull shumë i thjeshtë. Nëse dikush zhytet në mëkatin, për shembull, djem e vajza të komunikojnë. Kjo është një zinxhir i veprave që duhet të ndërlidhen. Aty ka investim në frizur, aty ka investim në parukeri, në parfumeri, aty ka investim në gjëra të kuta, aty ka investim në rrjete sociale, aty ka investim në thënje të caktuara që e bën të duket me jashtës, në pamje, në fotografi, në postime, në selfie, e tjera, tjera, pra gjitha këto e bënë që ajtë të duket më joshës për shoshrinë e ti të rjetit social. Pra këto, ku flitet tashmë për një njeri produktiv në këtë rast, ku ajtë për të bërë një frizur të tilë, është dashë që të kalej shumë minuta në pasyrë për mos tërë shumë orë. Shihi pra, sidomos të gjinia femërore, vajzat. Ishe pra, edhe nëse janë të avancuarë në jetë, edhe nëse janë me pozitë të dunë, nëse ato fokusohen pas dukjes tyre të jashtëme, më shumë se sa pas përmbajtjes tyre, atër qëfar të vynë të zëmë një arsimtare, një profesoresh, e cila gjusë më orë para se të niset në punë, ajo ka termin të frizeria, që të duket mirë, ndërka që planin e punës, dhe duke në orë, në përmbajtje, nuk e ka në nivelin e duhur, sepse fokusi saj ka qenë më shumë ka duke a jashtme. Qartë dhvynë një pedagoge e til, kur në vend se të bëj provë shtesë, në vend se të lexoj diçka shtesë për material që ka për ta shtjellu dhe për ta shpjegu në klasë, në vend që të bëj analiza për nëzënsit ku janë duke neglizhuar, ku janë duke qaluar, ku janë duke pas probleme për të mos nxën dijen e saj, ajo merret me dukjen e saj dhe kësisoj pra, kushtimisht thënë, kafja që ajo pin me kolegë dhe kolege, është më rëndësishme për të se fjalit më mira dije që do të ishin për punën e saj në klasë. Atër humb, me do mos humb efikasiteti dhe produktiviteti. Ose tek besimtari, është pengesë shtesë kur besimtari thotë për çdo gjë që ndodh ka qenë caktim dhe ka deri Zotit dhe ai në këtë drejtim fakt po ngelet pasiv, duke mos i ndërmarrur hapat e nevojshme për të përmirësuar apo zgjidhur atë çështje me të cilën është provuar. Fatkeqësisht po. Si mund ta kuptojmë këtë? Fatkeqësisht po. Besimi në kader është vërtet i kërkuar dhe është kusht prej kushteve të besimit, është kusht elementar. Pra, nëse mohohet besimin në kader, njeri del prej besimit. Por, duhet të shikohet, duhet të ditë cila është qasja jonë ndaj kaderit, si besimtar. Qasja jonë ndaj kaderit është ne të besojme dhe të adim se dija e Zotit është mbi dijen e njerëzve.
dhe se dijen e vetë Zoti e ka shkruar, e ka parashkruar ta themi, ose ka paracaktuar i bjen. Fakti pse gjërat kanë më ndodhë, ashtu si që Zoti e ka ditë më herë dhe ka shkru më herë dhe i ka vënë në levizje gjërat që të shkojnë në atë drejtim, kjo nuk na bën neve që të justifikohemi për veprimet të caktuara me kaderin e Zotit. Pra, nëse unë thjesht kam nga veturën dhe kam nga në shpejtësi maramense, dhe tash kur vjen aksidenti për shkak të pajisjeve jo të mira, për shkak të gomave jo të mira, për shkak të mos përshtatjes së shpejtësisë me rrugën, me vendin e tjera, unë mundohem që të them, po kjo ishte kader. Kader atë cila pjesë bën të thuhet. Kader ishte që unë nuk pata në plan sot të shkoj, por dikush më thiri më herët edhe më tha, eja sot. Dhe muna atë rrugë, duke i respektuar unë shenë, kam aksidentuar, atëherë du të kuptoj si kader. Për ndryshe, më shumë du të mirë me vetë vetën, sepse nuk i ndërmora hapat që e parandaloj një aksident. Vëj i re kësaj në të kundërtën. A janë në gjendje njerëzit sukseset e tyre t'ja falin kaderit? A thot dikush dhash para edhe e pasurova, e shkollova një fëmijë të varfër, e bëra me shtëpi një njeri pastre, pastaj në shumë fusha të tjera, shkova në xhami dhe u fala sepse ishte kader? Askush nuk thot. Fitova në kompaninë time sepse ishte kader të fitoj? Jo. Madje kur i tregojmë fëmijëve ton për sukseset që i kemi, po, por babi është ai që quhet i parin mëngjes. Unë jam parapunëtor aty. Ti po flet me meritat, pra nuk ja lëm kaderit në aspektin pozitiv. Ndërkësh në aspektin negativ, kader. Kader nuk është që të dështosh. Pra në kuptimin kaderin me të ardhmën mos e lidh asnjëherë. Sepse nuk e din atë dhe ti nuk obligosh që të punosh në bazë të një platforme të caktuar që quhet kader. Ndërkësh për retrospektivën, mos e ngarko veten pastaj me mjerim, duke thënë se pse ndodhi kjo, si ndodhe, kuptoje se ajo ka qenë në një kader të caktuar dhe te kaloj atë duke e përmirësu, o atë bëja i se ji e të lhasanete të mhuha dhe t'i dërguar i sallallahu alaihi wasallam, pas një të keqe, bëj një të mirë, e shlyen të keqe. Hoxhë, ju falënderit që ndatë ko për shikuesit tanë. Falënderit edhe për juve. Të nderuar shikues, kështu kemi arritur në fund të bisedës tek emisioni i produktiv. Ju falënderit që na ndoqët dhe miru pafshim.